Kthehemi përsëri në studio, dashur miq, qëndrojmë së bashku në këtë pjesë të radhës. Ne e kufizojmë fjalën debat, po kam përshtypje që nga diskutim mund të kthehet edhe në një farë forme debat tematika që do të diskutojmë. Debati gjithmonë është i mirëpritur për sa kohë bëhet në mënyrë të qytetëruar. Gjithsesi padyshim që mund të hajë debat, e thënë kështu Shqeto, sepse është një diskutim që varion ose le të themi po, varion në kultura të ndryshme, në mendësi të ndryshme. Flasim për moshën kur duhet që fëmijët të largohen nga shtëpia e prindërve dhe të krijojnë në një farë mënyrë jetën e tyre. Siç thash, kultura, mosha, kultura dhe popujt të ndryshëm i gjykojnë ndryshe dhe japin përgjigje të ndryshme. Ne duam ta diskutojmë pak për sa i përket realitetit shqiptar, që padyshim në këto 30 vite ka ndryshuar goxha. Nëse i referohemi grup moshës 15-29 vjeç, Eurostati për vitin 2022 ka nxjerr këto shifra, duke treguar që 70% e shqiptarve jetojnë ende me prindrit, pra 15-29 vjeç. Është shifra më e lartë për rajonin, ha? Do të thënë është grupi më i madh i kësaj moshe që vazhdon ikin nga shtëpia. 7-10 rinë me prindrit. Nga statistikat e studimit në Greqi, të rinë që jetojnë në familje të mëdha arrin në 48%, në Itali 44%, në vendet e Evropës të rinë që jetojnë ende në familje, pra me prindrit e tyre në familje të mëdha, vlerësohet jetë jo më shumë se 26%. Po ke dhe Qipron, Maltën me 4% për shembull, Irlanda me 5%, shumë pak, po Gjika me 80%. Gjithsesi ne do të bëjmë një diskutim besoj shumë interesant me Jona Kolecin, e cila është avokate, mirë se vjen. Arbër Avdyli është me ne, i cili është ish konkurrent i përputhen, po ne kemi marrë si një djalë i ri, i cili ka patur një eksperiencë shumë interesante me largimin nga shtëpia e prindërve dhe më pas rikthimin. Arlinda Pilku, blogerja, është me ne, mirë se vjen Arlinda. Në lidhje të drejtë për drejtë do të kemi mundësi të flasim me Suzana Guxhollin, eksperte e ekonomisë. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe Silvana Bega gjithashtu, kryetare e rrjetit panshqiptar të diasporës, që është larguar diku 27 vjeç, mos gabojmë, a? Silvan? Po. Okej. Okay. Por ti jeton edhe në një shtet tjetër, Silvana, nëse nuk gaboj, në? Prandaj nuk largova nga shtëpia e prindërve, se ndryshe nuk do largohesha. Nuk do largohesh. Ku jeton aktualisht? Në Suedi, mos e bën. Në Suedi. Si është në Suedi? Tani nisim bashkë bisedën, duke qenë se je edhe në kushte pak të vështira me sa për shok. Po jam në autobus ekspres pak, por realisht në Suedi është pak tjetër dhe kurrasisht që në këtë rast influencohet edhe nga nevoja, sepse normalisht këtu pasi fillon shkollën e lartë mund të shkosh në një qytet tjetër varet se në cilin universitet të një qytet caktuar ti dëshiron të studiosh. Dhe ke një lloj ndihme nga shteti për këtë gjë. Qytetin në vend pas një ti që është totalisht i pavarur, si nuk ke asnjë lloj Silvana, nevoja apo influence nga ti. Silvana, do kërkoj ndihmë që të ndërpres, ti e di shumë mirë që ne her pasere të thrasim dhe duam shumë ndihmën tënd dhe kemi diskutuar për fenomene të ndryshme, por zëri është pothuajse i pakuptueshëm. Kështu që mbase pas pak minutash, nëse ti zbret dhe kemi mundësi të rilidhemi, pse jo? Por është goxha i pakuptueshëm, e thënë të drejtën. Kështu që do na mirë kuptosh. Mbase pak minuta më por me sa dëgjova unë e lidhi me konceptin që në shtetin ku ajo jeton aktualisht, të rinj për të shkolluar spostohen në për qytetet të tjera. Gjë që do të thotë që ata janë të detyruar të jetojnë në konflikte. Po. Jo se duan. Tani e nisim pak nga eksperjenca juaj personale. Besoj, me sa folëm pak më parë, jeton vetëm. Jetoj vetëm. Kam që prej moshës 18 vjeç që jetoj vetëm. U largove për studime diku jashtë? U largova për studime, sepse... Mirë, pak vite i bje, nuk thuhet mosha. Jo, thuhet mosha. Unë jam i përkas kohës gjaxhit, gjithsesi. Unë u rrita jashtë, në familje emigrantësh, dhe si në gjithë botën, si kurse dhe në Shqipëri, studentët do lëvizin nga qyteti ku ato banojnë për të kryer dhe për të vazhduar studimet e tyre të larta. Ka qënë e vështirë, por dhe e bukur, të jep një farë... Autonomia. Pa diskutim. Pra ti nuk e zgjodhe vetë, ishte një farë mënyre, për derisa do shkoje në një qytet tjetër, u desh të largohesh. Ishte proces, atëre. Është një cikël jetë, do thoja, si kurse ndodhë dhe në parashikohet dhe në kodin e familjes. Nuk ka asë një adoleshent apo do një 18 vjeqar në bot që nuk do
të largohet nga shtëpia për ta provuar si eksperiencë. Sepse kërkon pavarësinë, lirinë. Pa diskutim. Liria është... Që të kthehem në shtëpi kur të dua. Dhe të bëj çfarë të dua. Mos jap llogaria askujt. Ndërkohë tek unë ka ndodhur e kundërta, sikur se ndodhet edhe sot. Që 18 vjeç, por akoma edhe sot në momentet e mia më të vështira, sepse jeta nuk është vetëm hare edhe gësime. Streha ime apo gjiri i ngrohtë i familjes ka qenë aty te për... prindrit. Po, patjetër. Pra po të mos duhej që të largoheshe për të bërë këto studime. Do kishe vazhduar të qëndroje me dëshirën tënde te prindrit? Besoj se po, sepse ke lehtësira shumë të tjera. Un kam plot miq, miqesha. E gjengjellën gati për shembull, e për mami. Gati. I gjen të gjitha gati, jo vetëm ushqimin. Ke një ndim tjetër. Ke... Po dhe supporti, kur këthesh në shtëpi, ke një njëri që e di që të do a priori. Unë sot jam suar me vetëmin time. Dhe nuk e... Po dhe nga logika, nëse marim dhe nga logika ekonomike, po Suzana pastaj do të na ndimoj pastaj lidhur me këtë. Nga logika ekonomike, besoj është më e leverdishme. Arber, ti je larguar, shkove jashtë disa vite, nuk e di? Kam bërë gjysmën e studimeve të mia në Austri, dhe a ishte era pare ime që më provoja të jetoja vetëm. Mosha? Mosha ka qenë rreth 19 vjeç. Pra i rritur. Sa kisha kaluar në fazën, sa kisha kaluar në fazën. Sa ligjërisht adult, madhor, po. Edhe si eksperiencë, domethënë, në fillim fare më shijoj shumë, ishte ajo pjesa që po tash jam lirë, nuk kam pse të them kur erdha, kur ika, kur edhe po avash filloi domethënë sikur po e ndjeja pak atë pjesën që ora po pse kam shumë liri. Edhe do të duket sikur nuk ishe i Zotit ta menaxhoje, nuk isha aq i rritur mjaftueshëm. Në fillim po, kështu më duk sepse isha, domethënë që gjithë kohës jo ktheu shumë vonë, jo dil shumë herët, edhe ishte ajo pjesa që nuk isha ku t'jepsha llogarinë në shtëpi sa ku po jesh në shtëpi kur austriakët dilin për punë. Pak a shumë. Pesë të mëngjesit. Edhe ishte domethënë eksperjenca më e mirë që mund të kem deri tani sepse unë e provova realisht çfarë thotë të jetosh vetëm. Domethënë kisha çdo përgjegjësi kisha vetë, duke nisë që ke sistemimi i dhomë, sistemimi i shtëpisë, larja rrobave, gatimi, pra të bëri mirë. Gjitha këto po. Të ka rritur. Më ka formuar shumë mua vetë personalisht dhe kam si eksperiencë mua më ka si tip ushtrie, si tip ushtrie, dhe këtë do e lidhë pak më vonë që edhe ushtria shumë e domosdoshme pikërisht për këtë arsye se ti e bën gatimin vet, zgjohesh vet, ke regjimin tat, dhe këto janë shumë të rëndësishme, domethënë regjimi i njerëzit. Në rastin tënd paguaj edhe faturat vet. Faturat mund ta ke ndihmuar dhe prindër. Po ama vinte fatura datën 3-4 çfarë do bëjmë? Të shtëpia e prindërve. Mbasuri ktheva. Se s'kishe zgjidhje tjetër apo se kështu dëshiroje? Të dyja nga pak. Edhe kjo ishte domethënë opsioni im dhe mbas një farë kohe desha që unë të kthehesha, po edhe kthimi nuk e kam bërë domethënë të më njëherëshëm. Në fillim kalova të jetoj me vllajin tim, se vllai im jeton shumë afër me prindit e mi, po thjesht një pallat ndryshe. Okej, okay, pallat tjetër. Pa. Pastaj okay. Domethënë ndeta diku te 2-3 muaj me vllajin dhe pastaj kalova prapë tek. Po vllai nuk të bënte dhe s'kishte facilitetet e mamës. Jo, bileskoj ku isha unë aty që të bëja unë ato. Po, dhe tani për momentin që flasim jam akoma me prindrit dhe... E ke problem? Jo, nuk e kam problem. Besoj se bazë gjithë këtyre eksperiencave. Në sensin, ja ta bëjmë kështu dhe të thjesht, po edhe besojmë mëset natyrshme. Ke dalë me një gocë, do doje pse jo taftoje për darkë në shtëpi, ose... E po, janë prindrit aty tani. Ti nuk e ke atë lirin që kishe në vjetë. I paguan dhe një darkë të mirë prindërve. I thu mami dhe babi, dore pse s'dilni juve. Di shioni pak darkën. Arlinda? Unë për momentin jetoj akoma me prindrit e mi, e vetëm një eksperiencë... Mi dhe ishte që dishme të jetoj me prindrit e mi. Ja, normalisht që po, po gjithsesi, duke qenë se këshu është truar tema, jetoj akoma me prindrit e mi, dhe vetëm një periudhë kohë që unë kam provuar të jetoj largë familjes, ka qenë kur kam qenë 15 vjeqe që kam shkuar 3 muaj një Japoni të jetoj atje. Po prapë që prapë... Dhe këshu në vogël. Në, po, në moshën 15 vjeçë, 3 muaj ishin shumë për mua, dhe normalisht duhet të bëja çdo gjë. Cilat ishin në vështirësit? Normalisht, pak a shumë, mënyrë se si funksiononte familja ime, ishte që gjithë ishim të inkorporuar në një farë mënyrë në punë të shtëpisë, ishte ajo ajri mirë dhe pozitiv, dhe unë isha mësuar pak, ja kisha marrë pak dorën në punëve të shtëpisë, ja kisha marrë pak dorën këtyre, po prapë, në momentin që e vetëm dhe je në një moshë pak të vogël, ka disa vështirësi, fatmirësia ime ishte që isha në një homestay, që ishte kështu si biçim programi dhe ajo më ndimoj, më dha pak një kra, do më thënë që kisha një mbështetje të një adulti, mërë një këshilë e tjere tjere, dhe pse isha me prindrit në telefon 5 herë në ditë, sepse... Po për të rikëthyrë të aktualiteti jotë, ti
e ke zgjedhje, apo të tila janë kushtet që po vazhdon të rish me prindrit? Më thënë të drejtën, është edhe për arsye zgjedhje që una kam bërë që të jetoj me prindrit, pastaj tek familja ime është pa kjo pjesa që goca nuk del nga shtëpia apo nuk po ishte martuar. Kështu që vazhdon kjo traditë, dhe kjo është një nga arsyet kryesore, po është edhe pjesa zgjedhjes së prindrit e mi. Dhe më thënë, duhet të vetëm burri mund të të heish nga jo shtëpi, po thua. Ja, unë hiperbolizoje. Po, pa çka shakave, unë vërtet e shijoj shumë atë pjesën që takoj mamin dhe babin, jemi bashkë, është ajo dashamirësia, sepse dashurinë që e gjen familja në të vërtetë është shumë e vështirë ta gjesh diku tjetër. Jo, patjetër, ne se diskutojmë, po mendon që ka gjërat kryesore për ka një moshë të caktuar që duhet largohet i fëmia nga shtëpia apo jo? Kur isha unë në Japoni 15 vjeç, nuk ju dukte shumë mosha madhe atyre që isha larguar, pa. Sa ato largohen mosha shumë të vogla nga shtëpia, prindri i blen një shtëpi dhe ato punojnë dhe ja kthejnë lekët prindërve pastaj. Po ta blen prindrit shtëpinë, patjetër që i ikën shumë qesh. Po duhet ja kthesh lekët, duhet ja kthesh lekët. A do t'ja, a është një lloj borxhi pra. Ata e merrnin borxh dhe ja kthenin gradualisht prindërve. Pra pagonin kredi po te prindër, kredi pa interes. Pa interes. Ndoshta, se nuk edhe prindër japonez ta kërkojnë. Sa përfshin pa interes. Sa përfshin pak dhe Suzanën me sa di, Suzana vet fëmijët e saj kanë ikur herët nga shtëpia, le të themi sapo kanë mbushur 18 apo jo? 18 vjeç. Ishte zgjedhje e tyre, e jotja, apo rrethanat? Zgjedhje e përbashkët. Njërë, kur shkon të studiosh, si që thanë edhe para folësit, pa tjetër që do spostohesh nga një vëndë në tjetërin, sidomos kur zgjedh të studiosh jashtë vëndit ku jeton. Dhe djali dhe vajza ime kanë studuar një në Amerikë, një në Kanada, kështu që dhe unë vetë në fakt në atë periud nuk kam qënë këtu, kam qënë në Budapest. Dhe mirë, këto janë të tjera rrethana, nëse ata do të qëndronin aty. Jo, vendimi ka qenë i përbashkët, dhe po të mos kisha ikur unë në Budapest, ishte zgjedhur që çoni kishte aplikuar që një vit më parë për të ikur në Amerikë, se goca akoma ishte në shkollë të mesme. Pra ishte një vendim i përbashkët, dhe nga mënyra si janë rritur. Unë e kam pasur parim, bilet, dhe po t'i referojmë kostime që i takon sistemit komunist, dhe siç e tha dhe parafolsja më përpara, të gjithë ndërojnë lirinë. Të gjithë duan të jenë jashtë shtëpisë dhe mua më kujtohet që ishte fjalë me zili konviktore, se unë jam lindur në Tiranë, që lumë si këto që janë konviktore, që pa, kanë një liri që pavarësisht se familjen e kishte liberale, prapë ndjehen si shkopuk. Si, e kuptoj ndjesinë. Dëshira ime më e madhe studente ishte të shkoja në konvikt. Dhe mbase ka qenë një kështu shtysë e brendshme, jashtë ndërgjegjësore, që dhe u martova shpejt, 20 vjeç unë ika nga shtëpia, shkova në familjen time. Çfarë keni me këtë shtëpi? Ashtë ta që bukur atë brënda, njërës si të dua, njërës si të mështesin, të suporto. Arbri do të të bëjë një pyetje, Suzana. Arbri do të bëjë një pyetje. Mua më bështeti mamaja, po unë është pintime, mamaja në shpinë e vetë, se më ndimoj në, se isha studente dhe më ndimoj të me qëmi, se unë dhe linda shumë shpejt që studente, por në familin time. Dhe me këtë frym i rita dhe fëmijët e mi. Unë fëmijët e mi i rita të përfshihen në punë shtëpie, të jenë të pavarur në përqer dhe në përkopshte. Për t'i bërë gati. Kështu që kur ata ikën student, gjithë se cili në këtë kuptim ishte i përgatitur, nuk ishin nga ata dhe mamonet, si i thonë italianët, që unë i bëja në gjesin, që nuk din të skuqin një vezë, po. Jo, ishin të ndara punët, se dhe unë kisha kërkesa aspirata, dhe unë doja të isha vetja dhe të isha e arirë në karierën time. Dhe unë themë që kjo i kam dimuar. Nësa po kuptoj, Suzana, dhe pak i ke suportuar që të ikni. I kanë zitur. Po. Jo ishte ajo pyqe ime, se duke qënë se dhe unë kam qënë atë një të në situatë. Suzana, arbri do të bë një pyqe, po. Se paka shumë unë jam në situatën që kanë qenë fëmijë të Suzana. Dhe deja të bëja një pyqe që në kur ka qenë kjo tema diskutimit për të larguar nga shtëpia, ke qenë më shumë si shtys, apo është dashja ata të ta mbushin mendjen që shikose duhet kështu? Jo, kam qenë shtys, po jo kështu shtys, që do shkoni atje se kjo është me mira juaj, e kam bërë në mënyrë graduale, pak nga pak. Po kështu dhe influencer për të zgjedhur fushat e studimit dhe mënyra si i suportoja, jo që ti do studiosh këto, se kjo është dega me mirë, se kjo të sjell punë, dhe largimi i tyre kështu ka ardhur. Pra me një po malli si e ke menaxhuar në sensin e dashurisë ose në mënyrë të vërtetë. Po, këtë është një çështje shumë e bukur, mall shumë i madh, më është dashur të punoj me veten. Unë kam hyrë në avion dhe ju kam thënë miru pafshim, nuk kam vajtur të shoh ku do strehohen, si do rregullojnë shpinën, si etj. Ata i kanë bërë të tëra vetë. Dhe në taksi kam qenë vetëm kur jam kthyer nga aeroporti, isha në Budapest, më ngushëllonte shoferi i taksisë.
se të në vërtetën më rodhën lodhë. Ishte boshliku i shpisë, se më hiku njëri fëmijë, po në atë kohë kisha gocën, mbas 4 vjetësh më hiku dhe goca dhe unë gjela vetëm fare, po një lloj e përjetova, kisha dhimbje, por falë teknologjisë, ti je në kontakt, gjerë në njerë dhe më shumë se sa kur i ke aty në shpime, së farë të dodhë. Tani, ama, nëse nuk do ishin këto rrethana, pra që fëmija nuk ikën dikuja shtetit për të studuar. Po studion në Tiranë. Por është në Tiranë. Kur mendon që është mosha për të larguar gjithsesi nga shtëpia? 18 vjeç, jam bështetë e kulturës amerikane, po, që në Amerikë, bila atje dhe e pashë, kur vajta Fulbright në 91-in, që ishte turp, në bas 18 vjeçës të vazhdoj e ti ishe me nënën dhe me babajnë, dhe ishte një siloj status i krenarje, kur thoshtë e kam dalë 16 vjeç, kam dalë 17 vjeç. Në shqiptarët, turpin e ha me buk, po të gatuar në mangë. Më duket se Jona nuk është dakord, ta dua ta kuptoj se... Edhe italianët edhe kulturat mesdhetare janë në kështu si ne. A, italianët, sa po e the vetë, janë mamone, shumica e tyre, po? Janë mamone dhe vjeshtë një përkidje madhe. Unë të njëtin shëmbull kam bërë, unë të njëtin rrugë kam zgjedhur dhe kam vijuar në jetën time. Pra, 18 është mosha e dur, thua? 18 është mosha ku ti ke për të njësur një cikl të ri të studimeve të karta. Por, 18 vjeçari i gjagjit, pra i kohës komunizmit. Është 18 vjeçari sot nga ana e mëndësisë, zhvillimit? O, pa tjetër që është sot janë edhe më të zgjuar akoma. A dhe me më shumë kushtë dhe mundësit. Flasim për disa 18 vjeçarë të cilët mund t'jenë ende shumë fëmi. Të papjekur. Të papjekur. Sepse s'kanë marrë përgjegjësi. Pra kanë moshën. Atëherë kanë moshën madhore, po janë të aty. A është kjo një mënyrë për t'i bërë të zot edhe për t'i pikërisht për t'i dalë zot vetes si jetës së tyre? Atë më pas ka për të na përcaktuar një psikolog. Nëse ndodhet në ato faza ose në atë pjekuri mendore fëmia ose 18 vjeçari për të vijuar dhe për të qenë autonom për të jetuar vetëm. Atëre. E dëgjove se çfarë tha më sipër? Dilja orar pa orar. Nuk isha një logikë se si haja, kur haja, çfarë bëja. Pra, e qon dhe e përball me një realitet i cili mund tjetë dhe vrastar në thonjza. Pra, shoqëritë të këqija... Dhe çdo gjë bie shpatullat e tua. Kujdestar është familja, në çdo rast, në çdo moment. Ndaj dhe prindrit kanë rolin e kujdestarit. Roli kujdestarit është shumë i rëndësishëm. Për mua do thoja që kanë një detyrë, detyra e tyre është deri në përfundim të studimeve të larta, siç e parashikon edhe kodi apo edhe ligji. Përfundimi i studimeve të larta është 22, po them 22-23 vjeç. 24 plus minus. Okej, plus minus. Okej, dakor. Nëse do vazhdosh të master apo jo. Një qartë. Më pas ajo varet dhe nga gjendja financiare ekonomike e çdo familjeje. Le të mos harrojmë që ne akoma vuajmë për gjërat primare në familjet shqiptare, për gjërat bazike, dhe jo më për të arritur dhe për të pasur lukset që një adoleshent apo një adult 18 vjeçar mund të kërkoj sepse ndodhet në një fazë tjetër dhe ëndërron. Arlinda doje të shtoj diçka që të shkëmbë dhe Silvana se po na pret po? Po, pa tjetër. Jo, për sa i përket kushteve financiare jam shumë dakord me parafolsen, të jem e sinqert, po mua më bëri përshtypje domethënë ajo pjesa që si ka mundësi që nxirrnin nga shtëpia në moshën 16 vjeçë sipër në Japoni dhe bëra një pyetje që si ka mundësi që ekziston kjo edukat sepse normalisht isha shumë e vogël, jam shumë me mentalitet tjetër. Dhe më dha një përgjigje shumë interesante, tha fëmia ka nevojë për një përgjegjësi, arsye pse ato blenin shtëpi fëmijës, është që ato dhe duhet t'ia kthenin pastaj pjesën e huas, nëse mund ta themi kështu, ishte sepse kontrolli që ato lënin tek fëmia ishte ajo huaja, ajo ishte përgjegjësia. Domethënë duhet gjithmonë pra, duke e vënë përpara këtij detyrimi financiar ndaj prindërve, e bënin kështu të përgjegjshëm. Kjo ishte përgjigja që morë dhe mu duk shumë interesante të jemi. Interesante, Silvana në është ribashkuar. Në është ribashkuar. Silvana, besoj tani... Përshëndetje për sëri. Për sëri, okej, po në atë gjoje, po thoshim që ti e larguar pasi, dhe më thonë, e vetë janë në thonjë za mënyrë për ti kur nga shtëpia prindërve ishte kur u largove drejtë Suedis. E drejtë. Tani nga trego pak dhe realitetin atje, se me sa di, është pak më ndryshë nga Shqipëria. Është ndryshë, se si që thash, është normalisht edhe liria individuale varet ka mungesa e nevojave, sa bërësike ndaj prinderve, sepse sigurisht që një 18 vjeçari ishte në mënyrë ideale, të kishte zot vetes, kishte liri të gjurë, të me prinderit ja të vjetit. Silvana nuk ta pas ka pas fajnë autobuzi. Po që ngërka interneti. Përsëri nuk dëgjohem. Okej, tani më mirë, okej, mbaj mikrofonin afër. Okej, po e mbaj mikrofonin afër. Kështu që nuk është varësia që për kesh ndaj prindit, dhe normalisht atë varësi vjen nga mungesa e shumë të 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 të
Unë vazhdoj mos ta dëgjoj, ndjes regjia. Mund të jetë mikrofoni. Po, mund të jetë edhe mikrofoni, mund të jetë edhe linja e internetit, do të ishte interesante. Na vjen shumë keq Silvana, vërtet. Realitet. Absolutisht asnjë gjë. Jemi në një ditë tjetër. Do kemi mundësi të komunikojmë. Falje. Po, eksperjenca perëndimore e tillë është, gjithsesi po marr disa reagime dhe thonë që jo, nuk janë të papjekur 18 vjeçarët, janë për tac. Kështu që duhen dalin nga shtëpia pikërisht që të ti dalin. Okej, okay, nëse janë për tas, kush është fajtori në këtë mes? Është prindi do thuash? Po patjetër që është prindi. Kush do jetë? Mirë, pra që të heqim këtë përtacin, ti bëjmë të përgjeshëm. Shkolla të jepë edukim dhe formim tjetër. Prindi ka një pjatë si tjetër. Si pra? Pjatat për herë të parë, rrobat për herë të parë. Pjatat për herë të parë kam lashën familje, po pastaj okay. Që unë detyrova ti la ishte pjesa kur unë shkolla, që unë e bëja çdo ditë. Sot i la? Po, sot po. Vërtet. Kam pra ditë për shila Patrice, po, pak të gatën time. Po. Para se të në mos kur kam nëse dhe un kam ato moment që jam mbledhur se përtoj për atë moment, thjesht pak të ne le të lavamani. E kuptoj, nuk e lë mbi tavolin pa pa ngri. Lavamani ja. Nuk është lavastovile, prap dikush duhet i laj. Jo për vizja për pjatat, jo për rroba. Të paktën futi në lavastovile. Po ajo që mendoj më shumë është jo mosha, janë tre faktorë që ndikojnë tek pjesa e largimit nga shtëpia, është një independenca financiare, pavarësia financiare, që ti jesh i aftë që ti të paguash gjithë shpenzimet e tua, atëherë 18 vjeç nuk e ke pavarësi financiare. Prandaj, pa diskutim që ja. Dhe faktori tjetër që ndikon është edhe përgatitja emocionale që ju keni, domethënë si, domethënë ti si individ që do largohesh dhe prindi që po i largohet një fëmijë. Pra është bërë kjo diskutim, pra mund të jetë fëmia i ngjitur thua ti me prindin, por mund të jetë edhe e kundërta. Mund të jetë edhe e kundërta, mund nuk shkëputen dot nga fëmia. Pikërisht, dhe prandaj do të bëj një diskutim, domethënë dhe se në mënyrë sa më delikate, se normalisht shkëputja nga personi jot më i dashur është goxha, domethënë të dhëm goxha. Do të gjithë mënyrë që se prindit e Arlindës ishin prindër të papërgjeshëm që në moshën 15 vjeçare e çojnë në një shtet krejtësisht ndryshe nga shteti shqiptar siç është Japonia. Nuk po them këtë, thjesht po them disa nga faktorët. Përgatitja, domethënë prindrit e vajzës mund të ketë qenë shumë të, domethënë mund ta ketë pasur shumë të madhe të përgatitjen emocionale dhe kanë pas besimin tek. Ose është lehtë. Por s'është e lehtë, domethënë dhe t'ia them se sado që e ka sado që po, i merr jetia po të merrin ata. I ka dhimbtur në shpirt ata. Atë nuk do të them këtë me sinqeritet. U ka dhëm shumë dhe atyre se nuk është tjetër. Është jash logjike kur vajza ose djali 15 vjeçar largohet nga shtëpia. Po, e vërtet është. Për shumë vende të botës është shumë logjike dhe shkojnë kolegë jemi bankata. Ja ta përfundoj, të lutem. 3 herë, domethënë, më merrnin ato, më thënë drejtë se ne 4 herë flisnim zakonisht dhe një herë merrja unë ti më. Ishin ata që ishin në merak për ty se normalisht ishe e vogël dhe ishe. Në darkë kur ti thon jam në shtëpi merre gjithmonë se do të ishte e mitur. Suzana ka përshtypjen që kjo është dilema e madhe. Ne duket sikur jemi më shumë, domethënë, prindrit në Shqipëri merakosen shumë shumë dhe ky meraku te i kalon atë dëshirën e mirë që t'i japësh mundësinë fëmijës të rritet, pra të marrë përgjegjësi dhe të rritet. Është më i madh meraku. Po, tamam. Tamam ashtu është dhe kthehet në një lloj prange dhe që në fakt ka pasojë afat mesme dhe afat gjata të dëmshme për fëmijën, sepse mëson atë të mos jetë i pavarur, nuk e mëson të marrë vendime mbi jetën, nuk e bën atë të mendojë që është dikush i të vetë vlerësohet, nuk i nxit krijimtarinë dhe kuriozitetin, bile edhe në studime është shumë e rëndësishme kjo, po ti vësh re se si i klasifikon studentët. Ata që janë nën tutelën e prindit, që vjen akoma prindi përdoret edhe në universitet, çfarë them unë për të zgjidhur një problem kështu nga më elementare, dhe ata që vinë vetë dhe përballen për të mirë apo për të keq me problemin që kanë. Atëherë më lejo një pyetje Suzana, se më pëlqeu kjo logjika. Po. Fole për prindin që shoqëron fëmijën, je bërë gjyshe, besoj po. Po, prej shumë. Po nëse do dëgjoje që fëmijët e tu në moshën 15-16 vjeçare do të jepni liri të plot fëmijëve të tyre, si do të reagoje? Si gjyshe në këtë rast? Në qoftë se fëmijët e kërkojnë atë dhe në një farë mënyrë edhe unë besa ti kam të pavarur, kjo është dhe rasti se mamaja është amerikane, kurse babai është një i edukuar i ditur dhe që ka punuar atje, kështu që e kanë atë tendencë. Jo, asnjë gjë fare, si t'ju bëhet më mirë. Nëse ato vendosin të ikin që tani, që në shkollë të mesme, të shkojnë në Amerika apo në Kanada është zgjedhja e tyre. Qartë, e bëra këtë pyetje se kur flasim për shtëpi komunitare, mos harojmë që në njëri janë dhe gjyshrit prezent. Patjetër, jo, vetëm shtëpi të mëdha. Po, shtëpi të mëdha. Familje të mëdha, po. Të vogël 2 vjeç që e dua vdes, e ke parasysh çfarë moshë e lezetshme është ajo. Por gëzoja tashi para se të flisja me ju, isha me të në FaceTime, fal teknologjisë, ti krijon lidhje, kuptohet, s'kan të krahasuar me atë lidhjen që ke kur e prek primer herë, kur e ke pranë.
por që ai të jetë më mirë, që ai të ketë të ardhmen më të rehatshme dhe më të suksesshme, ne duhet bëjmë të sakrificën e ndjenjave, që është malli, që është kujdesi. Sa do të ta thotë mami recetën? Sa do të ta thot mami recetën në FaceTime të fasuleve, si ato që bën mami, nuk i bën dot. Nuk i bën dot. Shumë im kam suar dhe tash i gatuan më mirë se unë. Pse? Sepse 18 vjeç, siç tha dhe djali në studio, ju desh të mësonte. Për shtatit të gatuar. Ore mësohet që ç'ke me të. Do të bëjmë gabim një herë, dy herë, tre herë, më pas do ta mësojmë. Unë gazori mësova dy pastiqe, herën e parë më doli sup me makarona, herën e dytë ishte gjysmë sup, gjysmë pastiqe, pastaj doli pastiqe perfekte. Po pra, do ta bësh mirë jam. Më mirë se mamit? Ja, më mirë ja. Si jam ndryshe. Kur jam kurioze se e theksove disa herë, po ne jemi Ballkanas, po ne jemi Ballkanas. Jemi Ballkanas. Po mirë, po duhet të pranojmë që kjo të qenit Ballkanas në këtë kuptim siç e thua ti, nuk na bën mirë. Me ky lloj mentaliteti, meraku i madh, u bubu djali, u bubu fëmijë. Nuk është çështje meraku, do thoja. Kemi një mentalitet tjetër që nuk është detyrimisht ky lloj mentaliteti nuk mund të përkthehet si i keq. Thjesht jemi më të afruar me njëri tjetrin. Nëse nuk e bën të zot fëmijën, nëse nuk i jep përgjigje, bëhet i zot. Bëhen të zot, patjetër që bëhen të zot. Bën ndoshta pak më vonë ku aty. Është individuale. Është çështje karakteri, është se si e ka edukuar familja. Dhe pa diskutim që un jam pro edukimit dhe rritjes me familje të madhe. Dhe më pas, pasi ti ke marrë dashurin apo dhe komplet formimin e duhur... Kur, pra, kur është kjo mosha, si pas te, më pas? Nuk ka linjë të artë, nuk ka vit... Nuk ka një mosh të caktuar fikse. Nuk ka vit të caktuar, se si maturohet një person, nuk maturohet një tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Se me këtë logikë mos harrojmë që në Shqipëri, jo vetëm që nuk largohen, po si edhe grua në shtëpi. Pra martohen dhe rinë të një tjetër në shtëpi. Nuk kanë mundësi tjetër. Jo, ka dhe nga ata që kanë mundësi që të shkemë të, por nuk largohen. Mirë, gjithsesi prindrit janë ndihmë për të rritur fëmijët. Ja ta përfundoj Suzana më një herë tek ti, po? Prindrit janë ndihmë për të rritur fëmijët. Po Suzana? Shumë mirë. Ke plot dhe në Shqipëri, ke plot që i ke në gjendje financiare ekonomike shumë të mirë. Vin fëmijët me makina 80.000 euro, 100.000 euro që ja u blen prindi, por nuk shkëputen. Shiko, kjo është i bie dakord me paraforsen, është kulturore që e ka gjithë zona mesdhetare, jo vetëm ne Ballkanasit, e ka Italia, e ka Spanja, Italia e ka shumë të theksuar. Po, e ka një problem social, mamonet e Italisë, fëmijët që nuk ikin nga qerdhja deri në moshën 35 vjeç janë. Atij është kryer një fenomen shqetësues, domethënë, sa kam jetuar deri 70 vjeç jetojnë me mamën. Deri 70 vjeç. Po, nuk është që nuk në një farë mënyrë nuk ka një lloj ironie ndaj tyre. Dhe po është edhe shihen, okay, ja po e thua edhe pse s'po e thua. Pra shihen dhe paragjykohen këta individë të cilët rinë kaq gjatë me familjen e tyre. Patjetër, dhe janë shumë të diskutuar si nga ana psikologjike, si fenomen social. Se më pëlqeu, më pëlqeu ta pyes Arlindën në lidhje me këtë, të lutem. Nëse një djalë që ti je duke njohur, hipotezë, të thotë po jetoj me familjen, jetoj me të shtëpisë. Po është i rritur, është 30 vjeç për shkakun. Ka punë, ka të gjitha, po jetoj me mamin dhe me babin. Ku ta gjej? Po tani më thën drejtën, unë duhet bëj pak dakord me onën me këtë pjesën, duke qenë duke marr parasysh vendin, nëse do e kisha në gjuhën japonisht do mbën ta bi, po këtu në Shqipëri nuk të bën abi. Bilesa dhe vlerësoj faktin që ndonjëherë zgjedhin të kujdesen për prindërit, sepse jo. Ajo, mos i ngatrojmë gjërat, nuk po flasim për të praktikuar prindrit edhe mos u kujdesu për ta. Po flasim për të shkëputur nga familja dhe për të krijuar ti jetën tënde. Jo, jam shumë dakord. Po flasim për jetën tënde dhe prindrit në rrugë. Pjesa e kujdesit është pjesë edhe e kësaj, paktën si do shikoja unë në një situatë të tillë. Qartë, qartë. Po përgjithsisht kur flasim për 18-20 vjeç, prindrit janë shumë të fortë, janë shumë mirë, nuk është se janë te kjo mosha e vjetër që ka nevojë për përputhje. Jo, ishte mendim personal. 35 vjeç parimisht prindërit duhet i kesh në mosh. Shiko, jam shumë dakord, unë prandaj po them, unë flas për situatën që më paraqit edhe dash mendim personal. Edhe qartë, në bazë unë nuk kam në mosh, po janë më aktiv se unë prindrit e mi. Mund të them diçka? Ja, vetëm një sekond Suzana, vetëm një sekond, se the as sikur ta gjeja që ti ishte pra. Po. Partneri ti ishte te prindrit. Sepse mua më mungojnë gjërat i kem gati. Lodhem shumë. Mirë, po kjo është pak egoiste. Si në pjesën e biznesit, si në shtëpinë time, si për të mirëmbajtur çdo gjë tjetër, akoma dhe për shoqërinë. Kur ikim diku, sepse mua më është për shkakun. Janë shumë të përhapura zonja në Tajlanda, të cilat vinë në shtëpi dhe të bëjnë gjithë gjërat me pagesë. Janë filipineze. Filipineze. Gabova. Është e kapur në avion me të Tajlanda. Jo, pjesë tjetër ne që thon prindri, po pse mi mami nuk i bën dot i vet? Qatë mungon të, nuk ditit i bësh vetë?
Okej, okay. Po Suzana, ja, se jemi në fund. Unë kam jetuar me vjerë dhe me vjerë, se atër edhe nuk ishte kollajt shkëputeshe, dhe fëmija ishte i vetëm, kam shkuar shumë mirë, nuk është se kam vuajtur, si që mund të thuhet në thonjza, por psikologikisht është vuajtje. Dhe unë them të vërtetën, me gjithë të shkoja shumë mirë, kisha dhe avantaje financiare, por gjithsesi unë atër e kam bërë një betim pas dhe brënda vetës time, që si doj që të vipuna unë do bëjtë të pamundurin që fëmijët e mi të ikin nga unë dhe çunin dhe goca, të jenë në jetën e tyre. Dhe ndima bëhet edhe në distancë duke jetuar, atëre ne shtëpiat nuk i kishim shumë larg dhe unë shumë bukur e kam bërë këtë lloj bashkëjetese me prindrit e mi, se ata më ndihmonin. Për një gjell të bërë gati, duhet sakrifikosh shumë të ashtu quajtur aliri dhe konveniencia që dy familje të ndryshme, dy zakone të ndryshme, kultura të ndryshme, të sjellin një lloj përplasje që mund të mos shprehet me shere, po brenda. Thelbi gjithsaj është që nuk do ta sugjeroj akur. Nëse doni liri dhe pavarësi, mateni mirë edhe dilini për zot vetes. Nëse doni t'ua bëj mami gati gjëra, do duroni edhe mamin kur t'ju bërtasi apo babain kur t'ju bërtasi. Ja, të darkën mund të ashtë dhe në Airbnb me atë partnere, nëse doni. Ose rasti tjetër që u them gjithmonë. Ilë dhe çarçafët e pandruar gjërat. Më fal, unë u them gjithmonë prindërve të mi, po mirë, më keni dhe një vajzë tjetër, mua s'mu pyesni kur. E zgjedh veti, e dim ne. Se je zonja vetes. Kanë besim te këtu. Kjo tregon se kanë besim. Nuk po pëlqen edhe kjo gjë që deri në këtë moment, apo nëse si e keni ju strukturën edhe situatën në familje, apo patyshim që nuk ku ka sinjë. Përgjigje nuk i dham. Nuk ka, patjetër, po përgjigje nuk i dham se cila është mosha e dur, me sa duket është tërësisht 18-22. 18-22 për Suzanën. Po, deri 22-26. 22-26. Mirë, 24 e lëm në mes. Faleminderit, faleminderit. Ne shkëputemi në këto momente, rikthehemi pas pak, kemi Bigun.